Vëllai kur nuk e kisha hangër, me drejtë zotit. E me zorë shtinë edhe ta. Fasulet ti nuk i ha kur, nga që nuk të pëlqejnë. Me zorë ta ka shtë e shtinë edhe hangër. Po të? Falënderit shumë hajnë edhe baba. Që edhe ti, kur nuk të pëlqejnë i gjasti nuk e hanë, nuk të theme luedim se nuk e hanë. Që së një krasor shumë. A më nësë jam si ti. Mi shku mi thonë krejtve që shë ka bohë që shë tege, po ti e ki thonë më rëte. Ti e ka në aja që i ki thonë krejtve. Që nga mënyra që shë shë bohë nuk është e mirë. Nuk o e mirë, që a me bohë, edhe ti vetë e ke pranu që s'ke dit me e bohë. Oke, e tash më bohë nëse ti që më bohë është, kur po bohë të gabi me ame, a gjyti kuj tjetëra, me lo vetë me flishtë e ka tjetër mutëra. Ajde, me dina u, me dina u, ku pa që s'ka dalë gj A bën pak më vonë. Jo, e mbyllëm kret. Ani, po deshë pak më vonë diskutoj. Me mu nuk të ecë. Sa ta pidhë një cigare, ta pidhë pak. Shkoj diku tjetër që janë këto furrë si keksa me tomër se me mu nuk të ecën këto. Mirë. Pak më vonë. Tezë jo ka bën burian. Po gjë. Po bën kofsha fulën e filan. A dëni? A dëni më bëu ato? Tash bëjon. Ma thësh ti. Oriz. Ah, orizin thonë. Po kofsha fulën, dëni më bëu. Po. Mu sa që po e bën. A dëni ti? Jo. Po shkoni me shkyrë të ezën që të e. A jo kom thonë? Po, gjithë, sa është dini ushqim të shofë. Jo vinë? Po, ama unë e di. Qinë herë e kam bo. Po shtë e bëtha se s'ka ardë buka akoma, përndaj. Jo, dhe me shti bukë, da. Jo, e tha, dhe bëj njerë këta, pas ta më vëndë si. Me shta më vëndë bukën e bëj vetë. Bëhet një më. Bëhet një. Bëhet një, po, mërë bëhet një, ta më më bëna. A bëhet mirë, a bëhet kje, që unë e divi që përja është ashtë kërë. Jo, me gjumë. Jo, për që a gjumë. Mirë, mirë, mirë. Hapet goja është të njëre. A më dhe një akne. Njës. Kafe e nërë për qasit. Nuk e ti valoj. Asa e më përësit, asa kanon. Njo, e kena përësit njo në kanon. Po më dohë të kena përësit dy kësi e njo nësë. Dë turgë njo nësë? Jo, qëto që më konë njo, ka njo i kena përësit. Njo nësë, njo turgë. Të merë. Së po qëllën sytë. Nukush pëpi njo 4-5 kafe. Po valoj. Dikush pëpin ka një ka dy. Shka në kofja? A zbonë të jasin e? A? A zbonë jasin e? Shko mërë. Shrape. Shko? Shko asë nësa? Po s'ka duhet një, a janë nësë kafeja që të bëtoj? Shtune, dile, hone, marte. Edhe në marte në ku me ditë. Shka vjenë? E ku ku për neve. Ka orë bashkimin atë, e ka pinë.